Faleminderit për pyetjen. Faleminderit për pyetjen, e kam shpjeguar gjatë për gazetar të panumërt, sipas standardeve të mia, në Berlin dje. Për arsyen se Shqipëria e ka bërë këtë marrëveshje dhe se si e shohim ne këtë dukuri. Edhe një herë, pikë së pari, po, na është kërkuar nga të tjerë dhe kemi thënë jo. Së dyti, gjithkush duhet të kuptojë se marrëdhënia jonë me Italinë është mjaft e veçantë. Dhe shkon pas mira vjet, për po kështu, shkon pas në kohë me një volum, shumë volume, do me thënë se ndërveprimi gjatë më shumë se 30 viteve të fundit, që shprej se dolëm nga gropa e ferrit e regjimit më mizor komunist në Evropë, kur u larguam me qindra mira nga brigjet tona dhe Italia hapi krahët për ne, apo kur Italia erdhi të na shpëtonte nga një katastrofë e mundshme financiare pas rënies së skemave piramidale. E duke ardhur te ditët e tërmetit që komisioneri Varhelji i përmendi me të drejtë si fillesë e rindërtimit ton të kësaj marrëdhënieje, kur pjesëtarët e ndërhyrjes shpejt italiane ishin të parët që erdhën e që rrezikuan jetën e tyre për të shpëtuar jetët e atyre shqiptarëve në rrënoja. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Dhe në qoftë se kjo për Italinë ka qenë punë e pistë, atëherë na duhet të reciprokojmë. Së treti, mos harroni, ne nuk jemi vend i BE-s, ne jemi vend europian. Dhe kjo nuk është një certifikat që e kemi marrë në Bruksel, apo që mund të na merret nga Brukseli. Kësaj gjeografia jonë flet shumë për atë çfarë kemi bërë me Italinë, dhe po, në qoftë se ka ndonjë gjë për t'u përpunuar, për t'u zhvilluar mbi këtë model, duhet jetë në shkallët e epërmet apo nivelet e epërmet të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është një arsye tjetër, kjo dukuri, për të kuptuar se Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor duhet të qëndrojnë pranë e të punojnë afër me njëri tjetrin. Dukuria e migracionit nuk është diçka që mund ta zgjidhësh një copë këtu e një copë atje, por si e tërë e duke garantuar një qasje gjithësore të tërë Bashkimit Evropian ndaj këtij fenomeni. Sepse një gjë është të luftosh migracionin e paligjshëm dhe një gjë tjetër është të garantosh migracion të rregullt. Dhe Evropës i duhet t'i bëjë të dyja këto. Në fund të kësaj përgjigjeje time paksa të gjatë, ndoshta, por për respektin tuaj të pranishëm këtu dhe që po ndiqni këtë moment historik për Shqipërinë, do të thoja që jemi shumë të prirur të bëjmë çdo gjë që është e nevojshme për të qenë një shtet antar krenar i BE-s. Ne e dim, jemi të vetëdijshëm për madhësinë e peshën tonë, edhe pse jam nga më të gjatët mes kryeministrave, kjo nuk më shpërqendron nga fakti që përfaqësoj një nga vendet më të vogla. E di që ndonjëherë për më të voglin ka një punë të madhe për të bërë, po nuk është menu. Kur hyn në një familje të madhe, nuk mund të zgjedhësh vetëm ëmbëlsirat dhe ushqimin e shijshëm. Ndonjëherë të duhet
të marrësh edhe gjëra të tjera që janë në menu, e ndoshta që nuk janë kaq të shijshme, por duhet ta bësh. Duhet ta bësh. Kjo është mënyra si e shohim angazhimin ton ndaj kësaj familjeje, të qenit besnik deri në fund. Dhe në fakt, u kam thënë edhe shteteve anëtare. Bashkimi Evropian kurrë nuk do të ketë një antar më besnik se Shqipëria. E kemi dëshmuar gjatë historisë sonë, ne jemi shumë besnik ndaj perandorive. Faleminderit shumë. Për ta thënë thjesht, mendoj që heqja dorë nga kushti i unanimitetit do të çonte në shkatrimin e Bashkimit Evropian. Do t'ja u them pse, sepse në rast se unanimiteti do të eliminohej, do të ndikonte, do t'ulte rolin e vendeve të mesme dhe të vogla, sepse në rast mos nevoje për unanimitet, do t'ishin të mëdhenj që do të vendosnin për çështje të rëndësishme. Kështu që puna e vendeve të mesme dhe të vogla do t'jetë vetëm të thonë po, we, yes, e kështu me radhë. Po nuk është kjo mënyra se si duhet trajtuar një vend. Nuk është rastësore se funksionimi i Bashkimit Evropian është mbështetur në traktate, në metodologji, pjesë e cilave kërkojnë unanimitet kur merren vendime për çështje të rëndësishme. Më duhet po kështu të them se ato vende anëtare të cilat e përmendin unanimitetin si pengesë të zgjerimit, në thelb thjesht po kërkojnë justifikime. Për të thënë pse nuk janë entuziast për zgjerimin, sepse më besoni, në qoftë se do të më duhet të emërtoj hapësirën ku hipokrizia apo fushën ku hipokrizia është në krye në BE, atëherë zgjerimi do të ishte një prej tyre. Sepse tjetër flasin kolegët e mi përpara audiencës tjetër midis tyre. Dhe për fat të keq më duhet të them që disa prej tyre nuk thonë të njëjtën gjë pas dyrave të mbyllura e përpara. Pra ne po përpiqemi që ata që thonë diçka ndryshe mbas dere të thonë në fund të ditës të njëjtën gjë. Si të gjithë. Për mënyrën se si BE-ja duhet të reformohet për të mirëpritur anëtar të rinj. Mendoj që Komisioni ka qenë mjaft i qartë për faktin se konfigurimi aktual institucional i traktateve është përsosmërisht në gjendje të mirëpres anëtar të rinj. Vazhdoj të besoj që është kështu. Ne e shohim zgjerimin dhe reformat e brendshme si diskutime paralele. Dhe më e mira është që t'i ruajmë kështu, paralele. Në të kundërt, do të bëhet i gjithë një proces ku jemi në kërkim të shpirtit, si thonë. Kjo është njëra prej gjërave. Një tjetër gjë është që kemi një mundësi unike përpara nesh. Dhe kjo është arsyeja pse kam përmbulur kaq shumë për pranimin e anëtarëve të rinj në fund mandatit të ardhshëm. Po ta shihni kalendarin, presupozohet që të krijojmë një MFF të re nga 2027. Këtu e shoh se duhen bërë ndryshime më të mëdha për të qenë në gjendje që të mirëpresim anëtar të rinj. Pra, kur të krijohet, kjo MFF e re duhet të ketë hapësirë për këtë dhe ky është një tregues i ri për të parë nëse BE-ja do të mirëpresë anëtar të rinj fund mandatit tjetër. Faleminderit, pyetja tjetër. Denata Shkodrani, Albanian Public Television. Denata Shkodrani, televizion publik shqiptar. Kjo është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë. Urime, kryeminist Rama. Dua të di çfarë hapash do të ndërmerrni për ta përfunduar këtë proces përpara 2030-s. Faleminderit. Faleminderit. Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. Kjo sigurisht është shumë ambicioze. Do të kërkoj një volum të jashtëzakonshëm pune. Kemi punuar shumë
pranë me komisionin dhe kemi hartuar së bashku një udhërrëfyes, edhe një herë mjaft ambicioz. Kemi një plan dhe po kështu mbështetemi te miqt dhe partnerët tanë për të na ndihmuar të arrijmë këtë gjë. Dhe kur them të na ndihmojnë, kjo është dy kahshe, jo vetëm politikisht, ku për fat të mirë kemi mbështetje mjaft të madhe, por edhe teknikisht ku kemi nevojë për dije. Kemi nevojë për mbështetjen e trurit. Duke bërë të gjitha këto, jam shumë besim plot që për sa na takon, ne do të përmbushim të gjitha standardet apo piketat e ndërmjetme. Një koncept që hyri sot në jetën time dhe do të më persekutoj për pjesën tjetër të kësaj dekade. Derisa do të vim këtu dhe me shpresë do të dëgjojmë që kemi përmbushur këto standarde të ndërmjetme. Dhe pastaj, natyrisht, ka të bëjë me vendimarrjen politike, por deri atëherë, çfarë është e rëndësishme për ne është ta bëjmë Shqipërinë si një vend antar në mënyrën se si funksionon, në mënyrën se si i bën gjërat, në mënyrën e të qenit. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, sepse nuk duam që Shqipëria të largohet, të marrë çanta dhe të vinë në Bruksel. Duam që Bashkimi Evropian të jetë në Shqipëri. Nëse i keni kushtuar vëmendje asaj çfarë tha komisioneri Varhelyi, ai përmendi diçka që në fakt është motoja jonë. A i tha, në Shqipëri kemi nisur të ndërtojmë Europën. Dhe është pikërisht kjo është ajo që duam të përfundojmë, të ndërtojmë Europën në Shqipëri. Pyetja tjetër, Zoatan, të lutem. Mirëmëngjesi, unë jam Zotan Buki nga televizioni Hungarisë për gëzime, kryeministër Rama për këtë hap të madh. Javën e kaluar në Strasburg, kryeministri Viktor Orban u shpreh se pa Serbinë, integrimi i Ballkanit Perëndimor nuk është i mundur. Ministër Siarto, si e shihni gjatë presidencës hungareze shanset për të arritur gur të mëtejshëm kilometrik nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të çelur disa kapituj të tjerë me ta. Faleminderit shumë. Faleminderit siç e thash që në fillim. Kur vjen fjalë për agjendën e presidencës, çështjen e përshpejtimit të zgjerimit të Ballkanit Perëndimor e kemi vënë në krye të saj. Dhe kemi disa plane mjaft konkrete. Njëri prej tyre u realizua sot. Ishte një plan e objektiv shumë i qartë i yni për të nisur negociatat e mirëfillta me Shqipërinë. Kështu që mund ta shenjojmë këtë kutizë pjesërisht sepse besoj që në qoftë se gjithë secili bën punën e vet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrën e duhur, atëherë, përpara fundit të vitit, një tjetër grup kapitull duhet të mund të hapet me Shqipërinë, që është gjashta dhe që ka të bëjë me marrëdhëniet me jashtë dhe që është e qartë që praktikisht, pragmatikisht, po ta shohësh të çështja, Shqipëria është gati. Ndaj shpresoj që të gjitha detyrat burokratike të shtëpisë do të bëhen këtu në Bruksel dhe pastaj do të mund të ulemi për një tjetër konferencë ndërqeveritare përpara mbylljes së mandatit të kësaj presidence. Kemi një objektiv mjaft të qartë edhe kur vjen fjala për Serbinë. Është e qartë se Serbia është e aftë dhe e gatshme të çelë grup kapitujt e tjerë që ka të bëj me rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Po të stoni në Beograd, po të thosh Beograd 2 herë brenda një muaji, mund të shohësh se çfarë nënkupton zhvillimi dhe rritja. Pra, ata burokrat këtu, të cilët
janë të shqetësuar nëse Serbia është gati për çelur kapitujt, do t'i këshilloja të ustojnë 2 herë brenda 2 javësh në Beograd dhe të shohin sa gati janë. Kështu që me këtë objektiv të qartë shpresoj që ato vende anëtare që janë më kritike ndaj Serbisë të mos ngren pengesa, që të çelëm një tjetër konferencë qeveritare me Serbinë dhe do të ishte më e preferueshme që të çelej grupi i kapitujve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Nëse kjo nuk do të ishte e mundur, së paku të kemi një konferencë ndërqeveritare politike për të dëshmuar angazhimin nga të dyja palët për procesin e integrimit të Serbisë. Kur vjen fjala për Malin e Zi, është vendi që ka numrin më të madh të kapitujve të çelur, janë gati për të mbyllur 4 apo 5 prej tyre. Kemi një objektiv të qartë këtu që gjatë mandatit tonë të zhvillojmë një konferencë tjetër ndërqeveritare me Malin e Zi në mënyrë që ata të mbyllin ata kapituj ku kanë plotësuar të gjitha piketat apo standardet përfundimtare. Jemi sigurisht të gatshëm të mbështesim kandidatët e tjerë, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, po kështu. Mendoj që situata ideale do të ishte zhvillimi i konferencave ndërqeveritare me të dy ato. Por nuk varet vetëm prej nesh, nuk varet vetëm nga presidenca, nuk varet vetëm nga komisioneri, varet nga konsensusi i të 24-tve. Dhe këtu vjen ai problemi që përmenda, që edhe pse mund të dëgjoni deklarata pro zgjerimit nga shumica e shteteve anëtare publikisht, më besoni që kur ulemi bashk, disa prej tyre ngrën kritika, ngrën pengesa e kështu me radhë në vend që të mbështesin procesin. Këto janë planet tona të qarta për 2 muajt e gjysmë të mbetur të presidencës sonë. Thank you. Next question. Faleminderit, pyetja tjetër. Sawatch, please. Faleminderit për fjalën. Unë vi nga agjencia e lajmeve, të doja t'ju falenderoja për përgjigjet, por dua t'ju pyes, ç'lloj vështirësish prisni zoti Sjarto gjatë procesit dhe si duhet të ndryshojë politika e zgjerimit të BE-s? Zoti Varhelyi, komisioner Varhelyi, ju përmendet që në prill Bashkimi Evropian krijoi një instrument 6 miliard euro për të përshpejtuar integrimin Ballkan Perëndimor. Si ka ecur ky instrument? A ka rezultate të dukshme? Dhe për kryeministrin, si e kanë marrë këtë nismë vendet pjesëmarrëse? Faleminderit. Me lejen tuaj atëherë, dhe natyrisht edhe me inkurajimin tuaj. Nuk kemi qenë, në fakt ne jemi bërë antar të BE-s jo shumë kohë më parë, kësaj nuk i harrojmë kompleksitetin dhe nivelin e sfidave, të themi. Nuk i harrojmë pra ato. Na kujtohen në mënyrë shumë të gjallë, kur vjen fjala për procesin që ishte shumë i gjatë, shumë i ndërlikuar, është shumë kompleks dhe e dim që përvoja ka rëndësi këtu. Kësaj jemi të sigurt për faktin që ky do të jetë një proces kërkues për Shqipërinë. Në maksimumi që mund të bëjmë është të ndajmë përvojën tonë, ashtu siç kemi bërë në Moldavinë, siç kemi rënë dakord me Bosnjë-Hercegovinën dhe tashmë edhe me Shqipërinë për procesin e trajnimit, për nga akademia jonë, për administratën publike. 50 prej tyre do të marrin pjesë në Shqipëri për të marrë njohuritë, ekspertizën dhe përvojën e nevojshme për mënyrën se si të ecet përpara me procedurat e antarësimit. Ne do të jemi këtu të pranishëm edhe për te presidencës krah Shqipërisë për t'i ndihmuar për gjatë gjithë procesit. Sa i takon planit të rritjes. Plani i rritjes u miratua këtë vit dhe funksionon në 2 mënyra. Së pari, ofron investime shtesë në të gjitha fushat ku na duhen investime të konsiderueshme për të zbatuar të gjitha reformat e nevojshme për të bërë antar të Bashkimit Evropian. Janë 6 miliard euro fonde që janë caktuar për këtë plan. Por që të funksionojë, na duhet
që nga vendet kandidate të marrim, që do të thotë na duhet të kemi një agjendë reformash për secilin prej tyre, e cila ofron një skicë të asaj çfarë ata do të bëjnë deri në fund të kësaj periudhe financiare, në thelb deri në fund të 2027-s. Ky është një program I cili do të realizoj të njëjtin efekt, rezultat se një program me një cikël normal, por gjysma e një kuadri shumë vjetor financiar, flasim për 3 vjet e gjysmë. Periodoja agenda reformave do të jetë kyçe. Kjo është ajo për cilën kemi rënë dakord deri më tani me partnerët tan. Mungon vetëm Bosnia-Hercegovina. Këto agenda reformash janë miratuar nga Këshilli japën e kaluar, kështu që në thelb parashikojmë që pagesat e para të lëvrohen brenda këtij muaji. Ky është plani. Kjo nën kupton edhe që koha në fakt po ecën që vendet të vazhdojnë reformat në mënyrë që ne të levrojmë edhe pagesat e mëtejshme. Në fund të këtij kuadri shumë vjeçar financiar, ky plan që mobilizon një vlerë sa 1/3 e PBB-s së të gjithë rajonit, do të siguroj apo ne do të kemi një intensitet ndihme që përkon me atë të kuadrit të kohezionit për shtetet anëtare, do thotë 90% të ndihmës që marrin ata për frym do ta marrë edhe Ballkani Perëndimor. Kjo nuk kupton që pas kësaj nuk do të ketë asnjë justifikim post të qenit gati për të bërë antar Bashkimit Evropian. Jo vetëm jemi në drejtimin e duhur, por kemi bërë një hap të madh përpara dhe shpresoj që të vazhdojmë. Me planin e rritjes do të përshpejtojmë të gjitha ato reforma që janë të nevojshme për të bërë antar. Faleminderit shumë. Më lini t'ju them se kur hyra në këtë korridore një dekadë më parë, ju betohem, flokët e mi kishin shumë më tepër ngjyra. 10 vjet kanë qenë një rrugë e gjatë dhe kur mendoj që gjatë këtyre 10 viteve Shqipëria ka dyfishuar PBB-n e saj, thuajse ka trefishuar pagën e vet minimale, ka dyfishuar pagën mesatare në sektorin publik, ka ulur borxhin nën 60%, ka rritur investimet e huaja direkte, është shndruar në destinacionin më në mod e më intensiv të turizmit në Evropë, që ka patur rritjen më të madhe të udhëtimit në aeroporte, duke kaluar nga një shifër e ulur prej 1 milion turistësh në vit, më shumë përqendruar te shqiptarët nga vendet përreth në më shumë se sa 10 milion tani më. Dhe kur shoh që në procesin e integrimit kemi ndryshuar kaq shumë gjëra së bashku me komisionerin Varhelyi dhe komisionin von der Leyen, sepse hym në një dinamik të re dialogu e mirëkuptimi me njëri tjetrin, që nuk mund të jetë o gjithçka, o asgjë o gjithçka në fund, por duhet të jetë diçka midis kësaj, dhe siç e thash edhe Putini na ndihmoi. Jemi tashmë kemi shumë gjëra të reja, të cilat nuk ishin kështu për vendet të tjera kur u përpoqën të bëheshin antar të Bashkimit Evropian. Plani I rirritjes është pjesë e kësaj. Nuk është vetëm instrument financiar, sepse gazetarët kudo
edhe në Shqipëri shohin vetëm pjesën financiare, por ka të bëjë edhe me integrimin në tregun e përbashkët evropian. Vetëm pagesat, vetëm për të qenë, vetëm të qenit pjesë në fund të këtij viti dhe duke nisur nga fillimi i vitit tjetër, që të jemi pjesë e hapësirës përbashkët pagesave,